Besoj se 120 vjetori i pavarësisë do të jetë me një konsolidim të lidhjeve me Perëndimin. Besoj se Shqipëria do të jetë pjesë e 44 shteteve që do përbëjnë grupimin europianist të kontinentit. Besoj se Kosova do të jetë me njohje të plot dhe antare e Kombeve të Bashkuara. Besoj se do ketë grupime politike të rinj në Shqipëri, të cilët do kenë fytyrën e kohës, do të jenë të shkarkuar nga heroizmi dhe nga mëkatet. Besoj se do të jetohet më mirë në Shqipëri, shumë herë më mirë se sa jetohet këtu. Kam një parashikim që festa e 220 vjetorit 120 vjetorit, më falni. 120 vjetorit të vendit do të ketë personalitetet e veta të kulturës dhe të artit aq të fuqishme sa që është Dua Lipa sot.